Me valët lozënjare që për këdhelin brekun. Ajo preku dashurin. Një qast vetë mu panë sy ndër sy, u puthën, u dehen, të dy. Nga Piero Minella, Milona. Jeta e çdo njeriu është e lidhur me atë dashurinë e parë që shpesh është e trishtueshme dhe e veçantë. Jeta për të ishte oaz. Oaz ku freskohej dhe kishte gjetur atë që kishte ëndërruar gjithmonë. E të gjithë kemi provuar këtë dashuri. Dashur pa dashur, e kemi kaluar në një periudhë të hershme të rinisë tonë të parë. Ka shumë që e kanë shijuar dhe sot të tregojnë ajë bukur si kujtimi rallë, që nuk e kanë më, që e kanë brengë në shpirtin e tyre të pafajshëm. Ka shumë që edhe sot lëkunden si barka në mes të detit, me dalg pa e ditur fundin ku do të çojë kjo dashuri. Dhe në fund, disa që e shijojnë edhe sot atë lumturi, atë simfoni të jetës së tyre. Me qindra këngë janë kënduar, vargje pa fund dhe rjeshta të zjartë janë thurur dashuris, por për sëri dashuria mbetet mister e pabesueshme, shpesh herë pakapshme. Këtë mendonte këtë mëngjes ulur në rërën e lagur, ku trupin valët lozonjare ja përkëdhelnin kudo, atë dhe bregun e detit. Era e letë trazonte natyrën dhe përplasej në fytyrën e saj si fllat pranveror, shpërndante aromën e trëndafilave të kuq që i donte aq shumë. Ajo, ato të cilat nuk i mungonin në çdo takim. Ashtu mendonte, përpiqi të rikthehej në kohë, të rigjente vetveten e saj, të hynte në lëkurën e dikush me plot gjallëri të rinisë së saj të parë. Ky frymëzim i ardhur këtë mëngjes, aty buzë bregut, ajo ripreku përsëri dashurinë e humbur, e panë sy, u puth me të, u deh nga aroma e dashurisë, preku ndjenjat e saj, u rënqet thellë në shpirtin e saj, e atëherë kuptoi se magjia e këngës së dashurisë së parë e mbante akoma të robruar. Dashuria për të, edhe pse me largësi fizike, përsëri kishte qëndruar besnike. Zemrat e saj, kur dërherë, i përkisnin ati dhe vetëm ati. Ajo ndjenje fuqishme kishte ndihmuar të tregonte në rritje personalitetin e saj, duke mos u ndalur për asnjë çast. Se këtë kishte ajo gjithmonë parasyve. Besnikërinë ndaj dashurisë së saj dhe personit që e dashuronte aq fuqishëm në bregun matandetit të pan. Vallë, ato të rezistoi dashuria e tyre në tërë këto dalgët e jetës më të fuqishme se dalgët e këtij deti në këmbët e saj? Ajo do të ndodhë të të rriqet nga bukuria e një trëndafile. Ashtu pa vetije, e ka marrë në dorë dhe vetëm ka ndier aromën e ti dehese dhe nuk e ka ndier fara atë dhimbjen e fshehtë të gjëmbave që e kanë shpuar për ta kaputur atë trëndafil. Por ato të rezistoi vallë. Apo me kalimin e kohës kur shumë gjëra veniten, dhe një moment që edhe vetë dashuria venitet. Mos vallë dashuria e saj është si ky trëndafil i bukur dhe i freskët në këto momente që i mban aromën e tij, por me kohën që kalon thahet dhe harrohet. U qua nga dalë me sytë përlotur nga mali, e përcjell nga fladi i lehtë i detit dhe valët lehtë, e përshëndetën duke depërtuar kudo në trupin e saj të bukur, plot hire, dhe zunë vënd në shpirtin e saj.